Titulli Shejh, në këtë rast thotë Shejh Albani për shembull, a është devijim nga feja, sepse sekti Shehler ka shumë që i thonë Shejh atyne prijsave të vet. Sheh filani, sheh fisteki. Duhesh me kuptu në esencë fjalën shejh. Shejh i thuhet Pak a shumë tre kategorisë së njerëzve. Dijetarit, që ka dije për fe, i thuhet pasanikut, që te na e përkthejnë shejk, i thuhet edhe plakut në moshë. Plakut. S'ka lidhje me ata që te na kuptohet sheh filani, sheh fisteki. Shejh ban me i thonë dijetarit. Ban edhe te na e përdorin hoxhë. Ban me i thonë edhe shejh edhe te na. S'ka kurrfarë problemi. Pra, nocioni ose botëkuptimi i sheh filani edhe kështu me radhë qysh kuptohet te na, është krejt tjetër prej asaj që është në gjuhën origjinale. Këtu te na kuptohet për prijësin e atij sekti të dervishëve, po e quaj kështu, i cili, domethonë, është i thotë vetes sheh. Te na qështu kuptohet. Por në origjinë, fjala shejh i thuhet dijetarit islam i cili njeh Kur'anin, sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, landët apo apo ë domethonë dijet e ndryshme fetare. S'ka kjo të bëjë me atë tjetrën asgjë, edhe nuk është devijim, ban me i thonë dijetarit shejh.